Me ra ku im ishte a do ta fitoja intervistën apo jo. Dhe desha të fitoja intervistën sepse unë fëmijët e mi sa kishin humbur baban dhe unë kisha humbur bashkëshortë. Unë kam gjithë 23 vjeç ku kam humbur baban dhe unë e ndjeja çfarë ata ndjenin për këtë humbje. Dhe desha ta fitoja këtë intervistë vetëm të vija të jepja këtë kënaqësi fëmijëve. Dhe ja ritërdi. Bashkëshorti papritur, ndodhi papritur? Po, edhe me bashkëshorti tjeta ime nuk ka ardhur e letë. Në kohën që filloj bizneset edhe kambizmi, im shoqë punoj kambiz. Çfarë profesione kishte burin për para? Për para, im shoqë ishte gjimnas, mësus kulture, dhe biles në vitet 80 edhe të ca, a i kanë zirë 6 kampione vajza beratase, për e të parë në beratë. Ishte një djalë me një trup fizik shumë të bukur, njëri shumë e mirë, ishte zemra e shoqërisë, dhe një ditë midis beratit dhe Tiranës që vinte për të kombyer valutën, kishte 40.000 dollarë, i dollën me armë, ishte pas 97-ës prilë. Dhe ja morën të gjitha lekë. Dhe unë i them dhe sot njerëzve, a ju u shokua nga i veprim, u shokua, unë i them edhe të shosh në televizor që ke fituar bingo 20.000 dollarë, do shokosh, jo më t'i marin ato lekë, dhe i të nxjerr me djersën e vetë. Punuar në për ditë me diell, në për varf, në ditë me shi që i rinin këpucë të regjura, dhe që atere a i humbi besimi në të diçka, edhe kur aplikova për këtë thoshte, janë skema, të gjithë të njëjë, nuk ashtu, jo i thoshja, do t'ja dalim. Dhe një natë të tori, brënda natës, im shoqë pësoj një infarkt në sitë shumë dëmë. I cili s'ka që një papritur, me që duket përsa ko trupi ti... Po, përfon që... Dhe do me thënë që na... Me thënë që na atë ko që i kanë marrë lekët im shoqi, unë mora, si të thua, shfatet e familjes në duart e mija. Dhe unë desha të realizoja këta, edhe për atë, edhe për familjen. Po, nuk arita do. Jo, ja dole, tja dole. Tja dole, nësa i nuk mundi ose... Njërëzit dorëzohen, sepse shikojnë likësit të madhe për edhe. Dhe me siguri, ata njërës që i vodhen lekët burit tënd, dikun në i kanal kanë vdekur e i kanë hedhur. Sepse ishin kaq hajdu të kriminele, maska gjinë që këshu vdishën një ku jeta. A të di që e sol në shok në shpi, thash, ti mos në mërziti, thash. Ne këto lekë, se ditin tjetër do vinim në Amerikë. Dhe i thash, ne këto lekë, jo 20.000, ne do t'i bëjmë 80.000 në Amerikë, i thash. Dhe pasurja me madhe janë dy fëmi, dy jetanë. Se përbaloj, dotë. Se përbaloj, sepse a i ishte një profesion tjetër. Këtë bëri pas 90-a, i ndryshoj njerëzve, i lanë mes të rrugës, dhe ti pasaj duhet t'ja dilje vetë.